Në foto e kemi Baba Mondin. Mund të quajmë si mbreti i arshëm i shtetit Bektashi në Shqipëri? Baba Mondi. Edmond Brahima është një personalitet atë janë e Shqipëri. Është rritur krapa Bareshadit dhe sot është ai që drejton komunitetin Bektashi në Shqipëri, që është një nga 5 komunitetet me cilat shteti ka marrëdhënie dhe një nga 4 komunitetet fetare tradicionale të Shqipërisë. Kështu që ai është klerik dhe klerikët nuk kanë nevojë të jenë mbretër, se mjafton që të jenë mbretër shpirtëror. Sigurisht që nga këtu deri në realizimin e një mikroshteti në formën e një urdhri në rajonat, aty do të kemi pastaj një. Por unë mendoj që në rasin e Mondit, të Baba Mondit, ne kemi një klerik shiit edhe sufist, i cili nuk janë fare me klerikët shiit botës së lindjes mesme, pasi ky është një klerik i cili aplikon edhe vepron në mënyrë të urtë, në mënyrë paqësore, ndërkohë që efektet që na vijnë nga lindja e mesme janë të kundërta, pra janë ato të dhunës dhe të luftëve. A mendoni se ndoshta në një mas kushtimisht ta quajmë politizimi i sektit apo i grupit Bektashi mund ta dëmtojnë atë? Jo, shiko, nuk ka çfarë dëmtojnë. Atë shiko, Shqipëria, unë kam qenë 20 vjet më parë sekretar i shtetit për besimet fetare dhe kam qenë aktori i bërjes së marrëveshjeve që janë detyrime kushtetuese me besimeve fetare dhe shtetit. Një ndër to dhe ky me Basim Bektashian. Pra, kur e kemi bërë me Vatikanin, kemi firmosur saksisht një marrëveshje me një shtet fetar i cili ndodhet jashtë vendit tonë, duke në një ekstraterritorialitet komplet të tërë, sipas asaj që ka firmosur dhe Mussolini në 1929, me shtetin e Vatikanit për aktivitetin e katolikëve brenda Shqipërisë. Kur e kemi vendosur por Vatikani është një nga shtetet më të forta të botës dhe sigurisht që ne mendojmë mirë para se të bëjmë shaka me Vatikanin dhe me Papën. Siç ka thënë Stalini, sa divizione ka Papa, nuk ka divizione, por ka fuqinë e një bote të tërë. Ndërkohë që me ortodoksët ne kemi krye peshkop Anastasin, i cili ka marrë shtetësinë shqiptare dhe drejton Krishtin shqiptar për 33 vitesh, por në fakt ka mbrapa Patriarkatin e Stambollit dhe një fuqi rajonale jo të vogël si Greqia dhe botën ortodokse. Në rastin e sunitëve ne kemi komunitetin musliman të Shqipërisë që ka patur gjithmonë mbështetjen e botës islame dhe vitet e fundit ka dhënë mbështetjen e një nga organizatave më të forta me mbështetjen e SBA-s, siç është Gyleni, dhe Bektashianët janë të vetmit që kanë qenë më të gopektit, më pa mbështetje. Atëherë çfarë po bëjmë? Nacionalistët dhe po bëjmë antifetarët me këta që janë më të doptët, me këta të cilët kanë dhënë kaq shumë për kombin shqiptar ndër shekuj dhe ndër vite, unë mendoj që nuk është e ndershme. Mos harrojmë që ju në Kosovë dini mirë që kryetari i qeverisë së Lidhjes Prizrenit ishte Abdyl Frashi, ishte pikrisht një bektashian dhe edhe ju keni bektashianët dhe ju në Kosovë dhe ata janë njerëz që në vazhdimsi kanë dhënë dhe japin kontribute për kombin dhe për shtetin shqiptar. Nuk janë në i këshu, në i kërsnim, as për ne të shqiptar, por as për botë.